Nuk është vetëm kjo deklarate e ministres Frida Krivca për buxhetin e Ministrisë së Buqësisë që ka shkaktuar pakënaqësi. Përfaqësuesit e agrobiznesit kanë shprehur shqetësimin për rritjen e disa taksave dhe uljen e financimeve në këtë sektor. Dëmin që shkaktohet sektorit privat, veçanërisht sektorit prodhues, nga reduktimi i buxhetit dhe taksat, tatimet e tarifat shtesë që propozohen në paketën fiskale. Goditjen më të madhe për investime do t'ja u jap infrastrukturës, ujitjes dhe kullimit. Vendosja e akcizës së qumshit pluhur u pasi risi dhe mbrojtja e prodhimit vendas, por grupet e interesit shprehen se kjo nuk ka asnjë ndikim. Dy vitet e fundit ka filluar të importojë sasi të konsiderueshme dhe me tendencë në rritje të vazhdueshme të qumshit të freskët. Pse për këto produkte që janë realisht konkurruese të prodhuesve vendas dhe të përpunuesve të qumshit nuk kanë studiuar, parashikuar e propozuar një tarifë ekstra në doganë? Madje prodhuesit shprehen se me këtë formë konkurimi me rajonin është i vështirë. S'mund bleju me zero të veshëdhe tash jesh me 20. Të mbytej produkti Bosnjës dhe i Serbisë këtu në Shqipëri. Mer botin nga Serbia, valla vjen boti këtu më një herë, sepse shteti serb që në dogan hyn ai trajleri në dogan, aty hyn 1000 euro vllan llogari aty ustajt aty në Serbi. Aty ndërmarrjes si bie këtu. Subvencion. Skema mbledhjes së TVSH sipas agrobiznesit nuk është e drejtë, pasi sipas tyre duhet të mblidhet pas shitjes së produktit dhe jo sapo malli hyn në dogan. Nuk është në gjendje administrata që ta administroj TVSH në halkën e fundit. Pra atje ku krijohet vlerë